Përshëndetje, mirëmbrëma për të gjithë juve, vëllezër dhe motra, besimtar, miqtë të dashur të kësaj faqes Jezus Krishti është Zot dhe gjithë ju tjerë të miq të bashkësisë familjen e Gjakov, që edhe sonte jeni kyçur, jeni afruar këtu bashkë me mua për të pas të paktën një orë së bashku, një kohë adhurimi dhe njëtën kohë një kohë për të dëgjuar dhe mësuar nga fjala e Perëndis. Jam i lumtur që mund të jemi së bashku, jam i lumtur që aty ku jeni, jemi duke marrë frymë, është dhurat nga Zoti, dhe përderisa po shikoja sot edhe faqen e Jezus Krishti është Zot, unë po shikoja të më thonë që ka edhe kërkesa lutje nga më të ndryshmet dhe mbi ata dhe mbi për njerëzit që tani vetëm janë me virus, me Covid, me temperatura të ndryshme. Ne besojmë në fjalën e Perëndis, ne besojmë në autoritetin e Jezus Krishtit, ne besojmë në fuqinë e unitetit, ne besojmë në fuqinë kur dy apo tre veta bashkohen së bashku në emër të Jezus Krishtit dhe kërkojmë diçka ne mund ta marrim. Dhe unë dua t'ju inkurajoj juve që ju të jeni bashkë me neve, duke u bashkangjitur në kohë adhurimi dhe në kohë lutje për nevojat e njëra tjetrit, për nevojat e familjarëve tonë. Unë dëshiroj që të lutem, t'ja dërzoj Zotit këtë kohë, dhe pastaj bashkë me grupin adhurimit ne të këndojmë një adhurim, një kohë të shkurtër, domethënë së bashku adhurimi dhe pastaj në fund mbas mesazhit të kemi së bashku një kohë adhurimi në prezencën e Zotit, në adhurim spontan duke lejuar Perëndin të na ushqejt, na vizitoj dhe njëtën kohë të jashtrojmë edhe kërkesat tona pra ti. Le të lutemi bashk, aty ku jeni, në shtëpijet e juja, ku do që mund të jeni sonte, edhe një herë përshëndes, në emrën timin dhe në emrën të ati që ne më mbledhur sot, në emrën të Zotit dhe shpëtimtarit tonë, Jezus Krishti. Le të lutemi bashk. Atë i shajt Perëndi, në emrën të birit tonë Jezusit, Zotit dhe shpëtimtarit tonë, me për ullë, o Zotë, që ndrojmë për prateje, duke të falendruar ty që ti nuk kurseva asgjë për shpëtimin e jetrave tona. Dhe pikrisht atërë kër ne ishim me katarë, pikrisht atërë kër ne ishim rebeluar dhe kishim këthyrë shpinën ty, pikrisht atërë ti, o Zotë, tregove nga dashuria jote që dha birin tonë Jezusin në vdekë për ne. Zotë dhe sot, që ndrojmë për prateje, duke besuar në ty, në premtimet tua që janë po dhe amin e emin Jezus, që dhe sot ne duam të japim ty për gatiti zemrat tona, për të japim ty adhurimin ton, dhe të njëtën kohë ti për gatiti zemrat tona që të pranojmë fjallën tone, të vërtetën tone, në mënyrën se si sot ti do të na flasësh ne. Lutem për këto gjëra në emër të Jezus Krishtit, dhe për desa ne do të përgatitim për të adhuruar ty, unë dua Zot që dhe lutem që gjendja e vëllezërve dhe motrave dhe apo kushdo që duke na dëgjuar tani, miki dashur, kudo që jesh, unë lutem që aty ku jeti të vizitosh nga prezenca Zotit dhe të vi aty paqja, të vi gëzimi, të vi shërimi, të vi siguria, të vi ajo çfarë ti je duke pritur sot, që ti mund të jesh i lirë për të adhuruar dhe për të lavdruar Zotin me gjithë zemrën, me gjithë mendje dhe me gjithë shpirtin. Lutem për këto gjëra në emër të Jezus Krishtit. Në Bibël ka shumë arsye për shka dhe si të lavdërojmë Zotin. Dhe unë dua që t'ju ngrojë juve, për desa grupi adhurimit do të vijë këtu përpara, unë dua t'ju ngrojë juve që ju t'i këndoni bashkë me neve Zotit, sepse kënga i ngjan asaj pjesës më të mirë që ne mund të bëjmë diçka që i pëlqen Zotit. Në Bibël flet shumë që adhurimi dhe kënga i pëlqen Zotit. Bile bile, edhe në qiell këndohet, adhurohet ai pa pushim. Le ta bëjmë këtë së bashku.
shikoj, veç në tyrën do të dëgjoj, gjuhën tyrën do të rrëfej, se jesoj. Aleluia! Kjo është një këngë që unë kam shkruar para shumë, shumë vite, që thotë sa i humbur që unë jam, kur Zotin nuk e ndjej pranë. Rreziku më rrethon nga gjitha anët, por unë bërtas dhe thras, o Zot, ndihmom. Unë lutem që kjo thirrje dhe ky zo sot të jetë edhe prej zemrave tuaja, prej zemrave tona, që t'jemi duke thonë, o Perëndi, kam nevoj për ngushëllim, kam nevoj për dashuri, kam nevoj për hirin tënë, kam nevoj, o Zot, për shërim që vjen prej teje në jetën time. Miqtë të dashur, çdo të premte në këtë orë, ne kemi edhe me përkthim, sepse kemi shumë miq që janë duke në dëgjua dhe në këto kohë nga vend të ndryshme të botës. Por, unë dua t'ju kërkoj falje, vetëm 30 sekonda në anglisht, atyre që janë duke në dëgjua, sepse dhe sonte na mungon përkthyesi për shkak të gjendjes shëndetësore. Dear friends, wherever you are, I want to apologize also for tonight, as we don't have a translator, as the translator is not feeling good.
So hopefully you can join us in spirit on what God is and the Spirit is going to speak to us. And in the same time, I just want to make you sure that in a very short time, in these days, you are going to have this sermon also translated with subtitles at YouTube. God bless you, and hopefully to be in touch with you during the week. Mis të dashur, ne do vazhdojmë të mësojmë ato se çfarë sot Zoti ka vënë në zemrën time me ndamë juve. Në Bibel, ne shohim se si Perëndia e thirri Abrahamin për ta quajtur, dërguar, për ta quajtur në një vend të caktuar, një vend që ishte i premtuar nga Zoti. Ne e dim se Abrahamit i lindi Isaku, Isakut i lindi Jakobit dhe Jakobit 12 bit që përfunduan si kur sklav në Egjipt. Në Egjipt, pastaj Zoti dërgoj Mojsiun për të shliruar popullën Izraelit për të quar në token e premtuar dhe mendin. Kështu Zoti me fuqinë e ti i nxorri nga Egjipti. Kur po lexoja dhe kur po studioja ligjin e ripërtrirë, duke shikuar se çfarë Zoti i përsiti popullin e Izraelit kur kishte me hyrë në tokën e premtuar, dhe un pikërisht në bazë të kësaj kam përgatitur sot edhe temën hyrja në tokën e premtuar. Miq të dashur, vëllezër dhe motra, kudo që jeni, duke na dëgjuar sot, vendi që ishte toka e premtuar nuk ishte një vend që s'kishte banor. Aty kishte njerëz. Pra, ata nuk po shkonin një tokë kur do të fillonin gjithçka nga fillimi, po ishte një tokë që Perëndia ju kishte premtuar dhe që Perëndia ishte ai që e mban fjalën dhe Perëndia bëri të mundur që ata të shkojnë atje. Unë, për të kuptuar ju më mirë se çfarë do të shohim sot për të hyrë në tokën e premtuar, është që Perëndia përmes shpëtorit të vet Mojsiut ai e porositi popullin e Izraelit për disa gjëra, dhe arsyeja pse ju thamun është shpesh merrni një lapsë në një fletore është sepse ne dhe shikojmë sot 7 pika se çfarë i tha Perëndia popullit të Izraelit që është shkruar në Bibel për të pasur kujdes kur të shkonin në tokën e premtuar. Dhe për të kuptuar këtë më mirë, unë dua që të lexojmë me juve nga Ligji i Ripërtrir, kapitulli i 4. Në shtëpitë juaja, mbas kësaj, ju mund të lexoni vargjet më lart, por unë do të lexoj me juve vetëm nga vargu 21 deri në vargun 30. Shikoni me vëmendje, thotë: Zoti u zemrua me mua, është duke folur Mojsiu. Zoti u zemrua me mua për shkakun tuaj dhe u betua që nuk do ta kaloja Jordanin dhe nuk do hyja në vendin e mirë që Zoti Perëndia yt të jep si trashëgimi. Kështu un do të vdes në këtë vend pa kaluar Jordanin, ju të kaloni andej dhe do të shtini në dorë atë vend. Nëse ju lexoni më lart, ju do të shikoni se si Perëndia e porosit popullin e Izraelit përmes Mojsiut për disa gjëra çfarë duhet i bëjnë. Dhe këtu tani është një varg çes. Unë do të ndalem këto dy vargje para se të vazhdoj. Shikoni vëmendje, Mojsiu, Perëndia përdori Mojsiun me shumë shenja dhe me shumë mrekulli, me dorë të fuqishme për ta nxjerrë popullin e Izraelit prej Egjiptit dhe për ta dërguar tek toka premtuar aty ku Perëndia kishte dhënë fjalën. Por çka ndodh në këtë rast? Një moment të caktuar, Bibla tregon se Mojsiu ishte i pabindur ndaj zërit të Perëndis, apo më mirë të them, u desh një moment i caktuar që ai të mos fokusohet, të mos ia vëjë veshin apo të mos i kushtoj vëmendje zërit të Perëndis, dhe ai bëri diçka që bëri mëkat. Bëri diçka që nuk i tha Perëndia, bëri diçka të kundër nga ajo çfarë tha Zoti dhe çfarë ndodhi? Pikërisht për shkak të kësaj, tani Mojsiu mund ta shikonte me sy tokën e premtuar nëse ku ishte, por ai nuk mund të shkonte atje. Çfarë do thotë kjo për ty dhe për mua? Është një gjë, unë jam i bindur që për Mojsiun ishte një gjë shumë e rëndë.
që ai ta nxjerr popullin, Perëndia ta udhëzoi ta nxjerr popullin nga Egjipti, Perëndia ta udhëzoi me shenjë dhe mrekulli dhe në fund të fundit Perëndia të mos e lejoj të futet në tokën e premtume. Dhe kjo është fa unë dua të ndalë dhe me të mendoj që me Perëndin nuk ka loj. Unë kam dëgjua një herë një shpreje, kam dëgjua një herë se si një pastor në një vend të caktuar, a ishte dalë para bashkësis dhe ishte duke predikuar dhe duke bërë një pytje. Dhe pytja ishte kjo. Çka mendoni ju që është më e keqe dhe më fatkeqësi dhe më katastrofë se sa me shku në thell? A ishte duke i folur kishës, a ishte duke i folur bashkësis dhe i tha, a mendoni ju që mund të ketë diçka më të keqe se sa me shku në thell? Dhe duket atë moment që kisha kishte mbetur në heshtje dhe pastori u përgjigjë dhe tha, gjëja më e keqe se sa me shku në thell është që ti me mendu që ki me shku në parajs dhe me përfundu në thell. Edhe njëherë, gjëja më e keqe është që ti me mendu që tërë jetën tonë e ki jetu një jetë që ti mund të shkosh në parajs dhe në fund kur do dalish para Perëndis të shkosh në thell. Dhe kjo është çfarë ndodhi Mojsiu, që a mund të shikon të tokën e premtune për të mos jetë atje. Dhe Biblia thot, Jezusi të duket predikuar tek Mateo kapitulli 7, Jezusi vargu 27-21 thot, jo të gjithë ata që më thonë, o Zot, do të hyjnë në mbretërinë e Perëndis. Edhe njerë, jo të gjithë ata që më thonë, o Zot, do të hyjnë në mbretërinë e Perëndis. Dhe kjo është gjëja që ndoshta ti mund të jesh në kishë, do të ti mund të jesh shumë, do bësh shumë gjëra, por pyetja ime është, a je i sigurt se pas kësaj frymarrje të fundit në këto ti do të jesh në thell, në parajs? Por ki kujdes, sepse Jezu tha, vetëm ata që bojnë vullnetin e Perëndis do të jenë me mua në parajs. Cili është vullneti i Perëndis? Në radhë të parë, ai që beson që Jezus Krishti është Zoti shpëtimtar i njerëzimit, ai është i shpëtuar duke penduar për fajet dhe mëkatet e tij. Ky është hapi i parë. Por hapi tjetër është që ne çdo ditë duhet të punojmë me dridhje në ecjen tonë, në besimin tonë me Zotin, sepse Jezusi mund të kthehet çdo moment dhe ti dhon mund të ngelim jashtë, ashtu sikur ato 5 virgjëreshat apo 5 nuset që Bibe thirën që ishën të pamençura apo budalashka që nuk ishën marë rezervë për udhëtimin e tyre. Ja pse unë u ceka këtu të dalë dhe ndalën që mu gjëja më e keqe është dhe më dhimbshme është nëse ti dhe unë mendojmë që tërë jetën tonë kemi bërë një jetë, jemi duke bërë një jetë që i pëlqejmë Perëndis dhe pa dyshim ne do të jemi në parajs, por më dhimbshme është kur ne mund të përfundojmë në thell. Shikoni Mojsiu çfarë ndodhi, tha, unë nuk do të hyj atje. Perëndia nuk më lejon të futem tek toka e premtuar. Tani, shikoni se cila ishte porosia, sepse unë do të vi tani tek porosia e hyrjes në tokën e premtune. Dhe thot, në vargun 23, këtu është ato porosi. Thot, runi sa harroni beslidhjen që Zoti Perëndia ju i ka lidhur me ju, dhe bëni ndonjë shëmbulltyr të gdhendur në trajtën e çfarë do gjëje që Zoti Perëndia yt i ka ndaluar. Sepse Zoti Perëndia yt është një zjarr që konsumon një zot ziliqar. Kur të kesh pjell, bi dhe bijtë të tu dhe të kenë banuar për një kohë gjatë në advent, në rast se shturen dhe sajojnë shëmbulltyra të gdhendura në trajtën e çfarë do gjëje, dhe bëni të keqen në sytë e Zotit Perëndis tuaj për ta ngasmuar, unë thërras sot për të dëshmuar kundër jush qiellin dhe tokën se ju do të zhdukeni shpejt plotësisht nga vendi ku shkoni për të bërë zotët të tij duke kaluar Jordanin. Ja, atje nuk do të zgjatni ditët tuaja, por do të shkatroni plotësisht. Dhe Zoti do të shpërndajë midis popujve dhe nuk të mbetet nga ju vetëm një numër i vogël njerëzish midis kombeve ku dyqojnë. Dhe atje do të shërbeni prendive prej druri, prej guri,
të bërën nga dora njëriut që nuk shojnë, nuk dëgjojnë, nuk hanë dhe nuk nohasin. Por, aty dhe kërkosh Zotin, prendim tënë, do të gjesh në rast se do të kërkosh me gjithë zemër dhe me gjithë shpirt. Kur do të jesh në ankth dhe do të kenë ndodhur tërë këto gjëra në kohët e fundit, do të kthesh tek Zoti prendia yt dhe do të dëgjosh zërin e tij, sepse Zoti prendia ynë është një Zot mëshirëplot. Ai nuk të braktis dhe nuk të shkatroj, nuk të harroj beslidhjen për të cilin ju betua etërve të tu. Nëse ju dhe lexoni me vëmendje këtë ligj të ripërtrirë, fjala ripërtrirë ka kuptimin që ky ligj ishte aq i rëndësishëm sa u dash të bëhet për së dyti, sa që u dash të ripërtrirë, sa që u dash të rikujtohet, sa që u dash që populli Izraelit dhe ne sot të kujtojmë këtë me vëmendje se çfarë kishte folur Perëndia. Tani, gjëja e parë, vëmendje, nëse ne duke marrë shënime, gjëja e parë që Mojsiu apo Perëndia përmes Mojsiut i tha popullit Izraelit çka të kenë kujdes, ishte ai, tha lajmëro, tha se në vendin ku të hyni është plot me bekime, mbani mend, është bekime, por ju të keni kujdes se në atë vend adhurohen zotra të ndryshëm, të cilët ju duhet të shkatroni dhe të mos gjendë në mesin tuaj. Mishë të dashë, toka ishte për plot me bekime, vendi ishte i bekuar, por Perëndia i thotë, ku shkoni ju atje, ju keni me gjithë njërës dhe keni me pas popuj që janë duke adhuruar zotra të ndryshëm. Dhe Perëndia i thotë, ju duhet të shkatroni tërsisht çfarë do idhulli në atë vend të mos jetë pranë jush, rreth jush, anas jush, shtëpinë tuaj apo kudo. Për fat të keq, miq të dashur, kjo gjendje i ngjan gjendjes tonë sot. Sepse ne jemi shumë shpesh ata djemë dhe ato vajzë, ato burra dhe gra që ne krijojmë idhull rreth jetrave tona. Dhe ti mund të thuash ndoshta, o pastor, po unë nuk kam asnjë figurë prej druri, asnjë figurë prej guri, asnjë figurë prej hekuri, unë nuk kam më figura, unë nuk bimon dy gjunjë për pa zotrave që nuk janë zotra, unë nuk shkoj mi adhuru zotin atje atje, por, e vërteta është, që unë dhe ti mund të kemi idhuj tjerë në jetën tonë, dhe cili mund të jetë idhulli? Okej, kush mund të jetë zoti i jetërës tonë? Shikoni me vëmendje, do më thonë një 24 orë të ditës tonë, dhe shikoje cila gjatë ka marë më shumë ti ko, cilës gjatë i këdhon më shumë ti energji, cilës gjatë i këdhon më shumë ti dashuri, cilës gjatë i këdhon më shumë ti afërmitet, me çfarë do që ti e përkushtuar më shumë, ajo është idhulli yt, ajo është zoti yt. Përmendoni ju sa herë në ditë ne prekim këtë telefon, këtë celular? Sa herë prekim, por lavdi Zotit nëse ne mund ta prekim për të bërë gjëra të mira dhe gjëra që janë nevojshme, por sa herë prekim ne vetëm për shkak që bëhet shprehi e keqe dhe bëhet një idhull në jetën tonë, saqë ne nuk mund të qëndrojmë më pa të. Shumë njerëz idhull mund të kenë makinën, shumë njerëz idhull mund të kenë vetën e tyre, shumë njerëz idhull mund të kenë një vajzë, apo një djalë, një artist, apo një artiste. Çfarë do që ty dhe mua është duke na marrur kohën ma tepër se sot, Zoti, ai është idhulli ynë. Dhe Perëndia kur i thotë popullit Izraelit që ju keni më dalë nga Egjipti, është njësoj se kur ne që kena dalë nga bota dhe tani jemi hyrë në mbretërinë e Perëndisë, dhe mbretërinë e Perëndisë thotë shkatroni çdo idhull tjetër. Do thotë nuk thotë 50%, as nuk thotë 70%, as 99%, thotë çdo idhull tjetër, gjithçka tjetër. Dhe në qendër të vëmendjes për gjithçka duhet të jetë vetëm Zoti dhe shpëtimtari yt, Jezus Krishti. Në ndy, thot, atje, në atë vend ku të shkoni, thot, aty janë vendet e larta të atyre, ku meritë dhe format të ndryshme adhurojnë zotrat e tyre, por ti nuk duhesh të mashtrohesh dhe të bish për mbys për para atyre. Shikoni, unë dhe ti sot,
Jemi thirrur i mi dal nga bota e mëkatit dhe mi ardhë tek mbretëria e Perëndisë. Është e njëjta gjë sikur kur populli i Izraelit që kishte vënë tokën e premtuar dhe ai thotë ku shkoni atje, ju keni me gjithë njerëz që kanë veste të ndryshme, rite të ndryshme, forma të ndryshme, e shprehje të ndryshme, por ti mos ju përshtat. Sot ne për shkak të ti pëlqejmë njerëzve, ne pëlqejmë edhe rritet e tyre. Për shkak që ti pëlqejmë kësaj bote, ne i përçafojmë edhe format e tyre. Për shkak që ne dëshirojmë ti pëlqejmë të mos i humbim njerëzit, ne bimë në grackat e vendeve të larta që mund të jenë shumë, shumë gjëra në jetën tënde dhe në jetën time. Pra mos bjerë përmbys, mos u përkull dhe mos bën kompromis me asnjë formë, me asnjë rit, me asnjë religjion, me asnjë traditë, me kurrgjë që nuk ka Zotin Jezus qendër në atë vend. Nën tre, ai thot, kur do të shkoni aty, aty do të ketë profet të rënd, ruju se ju mashtrojnë. Shikoni, ai thot, kur ju do të shkoni të këto ka premtune, aty do të gjeni njerëz me profet, do më thonë njerëz që flasin për të ardhmen, për të kalunë, për të tashmen, por në mënyrë të rëndë, Biblia thot shumë qartë, sikur të Isaia, sikur të Jeremia, mirë për profetët të rëndë, mirë për ata që Jeremia profetizon të aty çfarë Zoti thoshte, dhe profetët të tjerë dhe mendje, profetizonin çfarë popullit i pëlqente. Mik i dashur, vëmendje edhe një herë. Profecia e Zotit është ndryshe nga profetët e rrem. Sepse profetët e rrem dëshirojnë që çfarë do të bëjnë, të kenë shëndje veten për të pëlqyer njerëzve mos e humbur njerëzit. Por profecitë e Perëndisë gjithmonë kanë shëndje një gjë, vetë Perëndin, sepse është fjala e ardhur rrema nga qielli. Ki kujdes, sepse thot në kohët e fundit, bilo e mësojnë neve që do dalin profet të rrë, do të thonjë, ja në Atman ush dalë një profet, ne du të shkojmë të i bimë përmbys, ja këndejnë e ka dalë një profet dhe ne du të shkojmë të i përmbys, ashtu se ku gruja Samaritane, jo në këtë mal, jo në Atman, jo ande, jo kënde, por Jezusi i tha to, gruja Samaritane, që fa unë thamë juve sot, misë të dashur ka ardhur koha. Ne jemi në kohën kur nuk duhet të adhurojmë as mbi këtë mal, as në atë mal, por të adhurojmë Perëndin në frymë dhe në të vërtetë. Profecitë e vërteta na drejtojnë drejt prezencës Perëndisë. Profecitë e rreme është shumë lehtë me dallu, sepse ato janë për të pëlqyer njerëzve. Dhe sot profecitë e rreme janë shpresat e kota që unë dhe ti të ndohëm dhe tërhiqim çdo ditë për të shpresuar për gjërat e përkohshme. Ki kujdes, profetët e rrem, ki kujdes, dhe nën katër, thot, shumë vëmendje, thot, kur ti do të hysh atje, nëse ti nuk i bindesh zërit tim, shikone vëmendje, që pas ke mundësi edhe unë dhe ti, kur ne shpëtohemi, dhe ne dalim nga bota, të mos i bindemi zërit Perëndisë. Dhe Perëndia i thot Mojsiut, thuaj popullit që nëse ti nuk e bindesh, mallkimet, sëmundje dhe lëngatat e Egjiptit që ti ja ke pas frikë, do të bien mbi ty. Wow! A do thot kjo diçka për ty dhe mua? Bëre mirë që bëre këtë pyetjen vete, sepse hiri i Zotit unë besoj plotësisht, në shirën e Perëndisë unë besoj plotësisht. Por, dhe gjemë dhe mendje, nëse ti nuk do të bindesh, do të bindë mallkimet, smundjet dhe lëngata që ti ke pas frikë para se të bësh besimtar. Si është e mundur kjo? Tek, unë gjithë si pas Lukës, kapitulli 19, vargu 24 dhe 26, Jezus i tha, kur demonët dalin nga jeta njeriut, ata dalin dhe cilë për shkretë të tjirë, dhe ku e shojnë që nuk ka vend,
Ata vin prap dhe kthehen tek vendi ku kanë qenë dhe thojnë nëse gjendjen hapur dhe mendje. Nëse gjendjen hapur, thot, ata do të vinë aty dhe nuk do të kthehet me vetëm, po ai do të kthehet me 7 tjerë, thot Jezusi, dhe gjendja e tij e fundit do të bëhet 7 herë më e keqe se sa në fillim. Pak maja, Biblia thot, e bën më artë gjithë brumin. Pak kompromis e bën më shkatru jeta jote. Miqësia me botën është armiqësi me Perëndin. Shoqërit e këqija i prishin veset e mira, kështu thot Biblia. Dhe pastaj, unë dhe ti pyesim, pse unë kam marrë në këtë gjendje? Shumë thjesht, sepse unë dhe ti nuk e kemi veshur mburojen. Mburoja e besimit është duke ecur me bindjen ndaj Zotit, duke marrë për krenarën e shpëtimit, duke vesh prazmorën e drejtësisë, duke marrë shpatën e frymës, duke vesh buzët e dëshmërisë, duke veshur dhe duke ecur përpara i mbrojtur. Proklamoje çdo sekond të jetës tënde që ti të bindesh Perëndis, që të ecësh me bindjen ndaj Zotit dhe që gjaku i Jezusit është mbëroj mbi jetën tonë. Nëse ne hekem to, atë ne mund të mbrojmë forcat tona, por se cilën është për nëse dim se sa do të zgjat, ajo mbëroj. Nën pes, nëse ti duke marrë shënime, duke bërë shumë mirë, nëse ti nuk i duke marrë shënime, është koha tani në është të marrësh më seriozisht. Sepse nën pes, ai i paralajmëron për martesat. A i thot që kur të shkoni atje kini kujdes dhe mos u martohi dhe mendje. Bashkësi e Jezus Krishtit, kish e Jezus Krishtit, ku do që jeni dhe gjëve mendje. A i thot që kur do të shkoni në tokën e premtune kini kujdes për martesat e juja. Edhe njëherë, kini kujdes për martesat e juja dhe mos u lidhni me njerëz e tyre, sepse ata do t'ju bëjnë juve përmes lidhjeve martesore që ju të bini përmbys përpara idhujve të tyre. Në Bibël ne i kemi këto raste. Solomoni e mua një grua nga Egjipti. Ajo e sjolli idhujtari dhe zemra e Solomonit u ngjit pas idhujtarisë. Ne e shohim Samsoni përderisa ai vrapoi mas Dalilës, aty u vërbuan syt. Pse? Çka bëri djalli me këtë çështje? Ai është duke përpoqur që syt ti vërboj ty dhe mua. Dhe kjo është vizioni, kjo është thirrja e Zotit mbi jetën tonë. Biblia thotë që populli pa vizion është i shfrenuar. Nëse unë dhe ti jemi duke vrapuar për një vajzë apo për një djalë, pa kusht, pa interes, nëse ata është besimtar, asoj besimtar, ti je duke vrapuar drejt humbjes së vizionit tënd. Ti je duke të vrapuar drejt humbjes së targetit të thirrjes tënde. Ti je duke shkatruar veten tënde dhe mos u sudit për humbjen e syve të tu. Në 30 vite sikur besimtar, në 20 vjetë sikur pastor, gjdo martesë që kom pa besimtar me jo besimtar, 99.9% kanë shkuar drejt shkatrimit, dhe 99% kanë shkuar që besimtar u këthy, është boj jo besimtar. Ka tjetë të them? A i pralemroj? Qa i pralemroj a i? Ajna parlemroj në një mënyrë shumë të vërtet, atë çfarë Abrahami i bëri me shërptojnë e vetë, duke kërkuar nusër për Isakun, a i tha shërptojnë e vetë Eliazarit, i tha, ti duhesh të betohesh, ti duhesh të me betohesh mu, për çfarë thaj, që ti nuk do t'ja gjesh birit tim një nusër për i fisive tjera, përves të fisive të popullit të Zotit. Dhe Elizari ju bind, ju betua dhe shkoj e gjeti një nuse me lutje dhe me agjërim, me flise për para Perëndis, duke thonë që Perëndi, nëse ti e ki bo këtë udhëtim timin të mbar dhe mendje, nëse ki bo këtë udhëtim të mbar, përgjigju lutjes time. Dhe Perëndia
bëri që ai të gjej atë se çfarë prendia kishte saktuar. Mos ki mrak, mos mendo që je vonë, mos mendo që je herët, mos mendo që ty ka humbur koha. Koha Zotit është koha jote. Koha prendis është koha ma mira për ty. Dëgjone vëmendje, Biblia thot të Galatasit 4:4, kur u përmbush koha, prendia dha birën ti. Kur do të përmbushet koha, kur ti do të jesh gati, me zemër dhe me mendje, me shpirt, me shërby Zotit, pite edhe person në dur, sepse prendia do të asjel në shtegun ton. Ki kujdes, i tha, mos u lidh me martesa me botën. Pikrisht sot është duke ndodhur kjo me kishën e Jezus Krishtit, që bota është futur mrena dhe sot nuk ka problem. Martohen, bashkëtojnë njëri me tjetrin, ashtu sikur bota edhe kisha e Jezus Krishtit e ka humbur fokusin. Ja, ku jemi sot? Ki kujdes ta lidhje tuja, ki kujdes me kënd po lidhesh, ki kujdes me kënd po fejohesh dhe ki kujdes me kënd po martohesh. Në ngjashë, i tha, ku të shkosh atje? I tha, ki kujdes, sepse atje ka magjistar, shortar dhe falltor. Shikoni, kjo është çfarë ti do të gjesh në botë. Sot bota është e mushur me magjistar, me shortar dhe me falltar. Nuk ka këtu frymë perëndie brenda. Në botë nuk ka në mënyrë perëndie mos zgjedh gjërat. Në botë ka mënyrë magjie, në mënyrë shorti, kujt i bie shorti dhe ka falltor. Sot për fat keq, ndoshta unë duke folur, ti je duke dëgjuar dhe nëse më vjen keq, nëse ndoshta ti apo familja jote apo njerëzit e kishës tone janë përfshirë duke shku tek njerëzit magjistar apo tek njerëzit shortar apo tek njerëzit falltor. Unë e di në qytetin tim se sa rritur është kjo gjë. Dhe unë lutëm që prendia ti thyjë këto gjëra në vendin tim, qytetin tim. Unë e du të lutëm për familje tona. Ndoshta ti e duke ardhë në bashkësi, dhe në familjen tone, bon loj loj magjish, bon loj loj idhutarish, bon loj loj shortarish, bon loj loj falltore, apo edhe gjëra tjera që janë tradicionale, religioze, fetare, që njerëzit sot mund të besojnë në një pe, sot njerëzit mund të besojnë në një hajmali, sot njerëzit mund të besojnë në një magji, sot mund të besojnë njerëzit në një fall në filxhon, sot njerëzit mund të besojnë në shumë gjëra tjera. Ki kujdes, mik i dashur, sepse nëse ti e përfshin këto gjëra, sa më shpejt ik, përndryshe jeta jote është duke shkuar drejt shkatrimit. Nën shtat e fundit thot, kur të shkosh atje, mësojo fëmijëve fjalën e Zotit. Wow! Edhe një herë, nën shtat thot, kur të shkosh tek toka premtune, mësojo fëmijëve të tu, gjeneratave të reja, fjalën e Zotit. Por tani, a bëri këtë gjë populli Izraelit? Përgjigja është jo, është shumë e dhimbshme, sepse pikrisht për shkak të kësaj, erdhi koha kur gjenerata tjera erdhen. Biblia thot në shumë vende, erdhi një gjenerat, erdhi një udhëhec që nuk e kërkonin më Zotin. Pse ishte kjo? Sepse prindrit kishin devijuar në idhujtari, në magji, në martesa, duke u martuar me njerëz jo besimtar dhe duke sjellë në shtëpi frymë jo krishtere, jo frymë besimtare, jo tradit bible, por tradit bote, dhe fëmijët e tyre ishin devijuar nga e vërteta. Mik i dashur, unë nuk e di gjendjen tënde, po unë mund të flas për veten time dhe për ato gjëra që i shoh sot. A ka vend në shtëpinë tonë, fëmijët tonë, prezenca Zotit? A na shohin fëmijët tonë, nipa tonë, besa tona, duke u lutur, duke adhuruar, duke lexuar? Çfarë na shikojnë neva ata nëpër telefonat tonë? Çfarë na shikojnë neva ata nëpër kohën tonë kur rrim me ta? Çfarë biseda dëgjojnë prej nesh? Mik i dashur, ai thot, lidhju rreth dorës, ai thot, lidhju rreth qafes, ai thot, shkruaj në shtallkat e dyrve, bëj vend ku ata mund të shikojnë, që do thot vizioni i tyre, shikimi i tyre të jetë drejt fjalës Perëndis.
Por nëse ne e shikojmë vetën tonë sot në përdhomat tona kur hyn fëmijët tanë, në për televizorat tona, që nuk ka program që nuk ka puthje, nuk ka program që nuk ka erotik, nuk ka program që nuk ekspozohen femrat dhe meshkujt në mënyrat më të liga, më të mposhtra, më të flista. Prandaj, ne jemi duke drejtuar fëmijët tanë drejt Perëndis apo drejt therrit. Të ndaj një dëshmi me juve. Njëherë, një baba, ai e kishte princip që përderisa nisej për më shku në punë, tek dera e shtëpisë, i dilte gruaja dhe çuni i tij që ishte i vogël për momentin, ai puthte të dy dhe u niste rrugës për më shku në punë. Pas pak, djali i tij fillon të rritej, dhe të bëhë dikun 3-4 vjeqe, mund të themi ashtë. Dhe një dit, përderisa baba e puth nanën, edhe puth, më thonë, grunt, edhe fëminët, idealën e ti, dhe përshëndet ata, a dit ishte borë. Dhe baba ishte duke esu në përborë pa ditur se sfarë shka ndonë me djalin në brapa ti. Dhe përderisa ishte rrugës, 10-15 hapa, djali e thirë babën nga mbrapa. Baba! Dhe e këthe koken. Nga gzimi e këthen koken që po thirë djali. Por, a i thot, baba, thot, unë jam duke ndjekur, tha, hapat e tu, gjurëmet tuja, fërkamet tu. Dhe baba ndalet, e kap djali në qafë, dhe futet me njëherë brenda në shtëpi. Dhe i thot gruas, thot djali im, ishte duke ndjekur gjurmët e mija, hapat e mi. Unë dua të rëfej sot, diska për para teje, dhe kjo është ajo se çfarë unë nuk dua të bëj më kur. Sepse ky burr e kishte shprehur që çdo ditë, përpara se më shku në punë, ai të shkonte në kafe për t'i pirë një 2 tekër raki, apo 3 tekër raki, e pastaj të shkon në punë. Miki dashër, hapat, gjurmët e babajt, djalin, dihet dhe shijet se ku po dërganin, drejt e në kafe. Por pyetja ime është, po gjurmët tuja dhe gjurmët e mija, ku janë duke dërguar fëmijët tanë, nipa tanë, mbeshta tanë, antarët e fëmijët antarëve të kishës tanë që në shonjë të ditë, ku jemi duke dërguar ata? Keni kujdes, sepse a i tha, atje ku të shkoni, në sonja fëmijëve, fjallën time. Ka shumë gjëra që unë mund t'ju them, por e rëndësishmë të kuptoni këtë. Të një korintasve, 1:18, thot, mesazhi i kryqit është marrëzi për ata që humbin, por është fuqi për ne që shpëtohem. Manin me, të besosh dhe të ecësh me Jezus Krishtin, dhe të lesh botën anash, ka fuqinë e jetën tonë. Jezus i tha, unë kam një ushqim të ha. Ushqimi më është të bëj vullnetin e atit tim që më ka dërguar. Jezus i tha, ati im mua më donë, sepse unë i bëj gjithmonë gjyra që i pëlqin ati. Të 2 Korintasët 4:16, dhe 18, Pali thot, nuk më lëshon zemra, edhe pse duhet të vuj për pak kohë. Vuj të danishme nuk mund të krahasohen me lavdin që unë do të kem në qilë. Dhe kjo është siguria e atyre që besojnë se do t'jenë me Perëndin. Se ata nuk e duan këtë botë, ata nuk i përshtatën kësaj bote, ata i bindën fjallës Perëndis dhe marrin fjallën Perëndis si kur model të ecjes së tyre me Perëndin. Unë dua t'i sjellë vetëm disa vargje inkurajuese për fund, nga ligji i përtrirë prapë, kapitulli e 26, nga vargu 16, mik i dashur, thot kështu, sot, Zoti, Perëndia jote të urdhëron të zbatosh në praktik këto statute dhe dekrete. Ki kujdes që të zbatosh me gjithë zemrën dhe me gjithë shpirt. Ti sot deklarove që Zoti është Perëndia jote, që të ecësh në rrugën e tij, do të respektosh statutet, urdhërimet dhe dekretet e tij, do të bindesh zërit e tij. Sot, Zoti ka deklaruar gjithashtu për ata që i binden. Shikoni me mendje, sot Zoti ka deklaruar gjithashtu që ti je populli i tij, një thesari veçantë,
siç të ka thënë, me qëllim që të respektosh të gjitha urdhët të tuja. E ti, dhe ti të mund të lartësohesh mbi të gjitha kombet që ai ka bërë për lavdi, famë dhe zulm, dhe që ti të jesh një popull i shëndruar për Zotin, Perëndin tënd, ashtu siç ai të ka thënë. Përdesa grupi i adhurimit të bëhet gati. Me këto vargje, dëgjoni se çfarë unë dua të them juve. Thot, e para gjë është Perëndia, nëse ti i bindesh, ti do të jesh thesari i tij veçantë. Unë nuk e di sa për juve kuptoni, por ti ke thesar dhe unë kam thesar në për shtëpinë tonë. Çfarë bëjmë për thesarin tonë? Ne investojmë në të, ne e ruajmë atë, ne e japim kohën, energjinë dhe mundin. Okej? Dhe Perëndia bën këtë për ne. Por Jezu tha, aty ku është thesari juaj, aty është zemra juaj. Dhe tani nëse zemra juaj është Jezusi, ju duhet t'i japni forcën, mendjen, guximin, energjinë, gjithçka. Ti duhet të investosh nëse vetë Perëndia është thesari juaj. Dhe pastaj ka arsye pse Perëndia të ka gjetur si thesar. Jo në tri gjëra, shikoni vetëm dhe thotë që përmes teje ai të shfaq lavdin, përmes teje ai të shfaq famën e vet dhe përmes teje të dëgjohet zëri i tij, puna e tij e mrekullueshme. Prandaj ti mik i dashur, nuk je pa hiri. Mbaj mend gjërat që u folën sot. Nëse nuk i ke mbajtur mend, është koha që ndoshta ti edhe një herë të dëgjosh mbrapa këtë mesazh. Por kujtoj gjërat. Për çfarë ti dhe unë jemi dalë nga kjo botë? Për çfarë ti dhe unë jemi dalë nga Egjipti frymor për të hyrë në tokën e premtuar? Grupi i adhurimit të bëhet gati. Dhe në këtë kohë, nëse kjo fjalë ka qenë për ty, unë dua që në shej besimin dhe në shej fitore dhe në shej proklamimin, në shej bindjen, ndaj Perëndisë së pari. Nëse kjo zgjohet për ty, unë dua që ti ta shkruash një amin të madh dhe të pandërprerëshëm ndaj që tjerët ta shikojnë, një amen që ti do t'i bindesh zërit të tij. Për juve që dëshironi të proklamoni ato që Perëndia ka bërë tek ju dhe për mesjet e juaj, një haleluja të madhe. Dhe përderisa ti dhe unë jemi duke pritur që shërimi dhe të lirohem nga mallkimet e gjeneratave ashtu sikur në Egjipt, unë dua që ju sigur tani në këtë moment të filloni dhe të na shkruani kërkesat të juaja të lutjes. Për çfarë do të jetë duke besuar, nuk ke nevojë më shkru saksisht, vetëm shkruaj të lutje, lutje, lutje. Dhe ne e dimë se Perëndia është duke pritur lutje, është duke pritur për të përgjigjur lutjeve tuaja. Përderisa ne do të këndojmë bashkë, të çasë kohë dhe pastaj do të adhurojmë Zotin dhe do të lutemi për juve. Jesus, Ira. Ora.
tem afundado em ti. Convido a dar pela razão, pela noite de ser. Aprendi nem tenho só desfar do limbe, desfar do semundia, na jetën tonë, që ti e me ima, se desfar do temperaturët që mund të jetë, prendi cili do vla dhe motër, kur s'do zot që është duke në dëgjuar në këtë moment, ata që janë duke shkruar dhe duke ndërmjetësuar, për ndonjë antarë familjes, për ndonjë mikë, që janë duke kaluar me Covid-të zot, që janë duke kaluar me temperaturat e larta, o Perëndi, ne kujtojmë atë çfarë ti bërë me vjerën e Pjetrit. Ti, Zot, e shërove, ti e shërove, temperatura la, ethët e la, dhe ajo qua për të shërbyrë. Dhe unë proklamojnë, Zot, në emrin e Jezus, që ku do të që janë vlezët dhe modët e misa, ku do që ata nuk e pritër për lutje shërimi me Covid-të, Zot, o Perëndi, unë lutëm që ti dërhyshë, ndërhyjë, Zot, në favor të fëmijëve tu, dhe sjellë të shërim, dhe shërim, nga koka, dhe të bani kombe, jo vetëm temperaturën, po çfarë do limbje koke, Zot, çfarë do plokshtije që mund të sjellë kjo Covid, në jetën e fëmijëve tu, Zot, më proklamoj, që ne jemi në mbrojtën e gjakut ton, jemi në mbrojtën e emrit ton, jemi në mbrojtën e autoritetit dhe të fjales ton dhe premtimeve tua që janë po dhe amin. Dhe ne, Zot, pikësh në këtë moment, ne të shërëm të këndojmë të themi se ti e me masë sa që do dhimbje, smundje, problem, vështërsi dhe penges në jetën tonë, nëse emrë ju të është përmbi qdo emrë. Se ti e i marë, i fuqishëm e i marë, s'ka është një tjetër si ti, s'ka është një tjetër. Thank you.
O per Dio il Zot, ne proclamoimo Zot che sonde, Dio Zot, jetu ke derdur nga uji yto Zot, nga shiu yto Zot, jetu ke derdur Zot freski o Zot mbi jeta tona, shërim dhe restaurim që vjene emin Jezus. O per Dio, bekoj gjitha ta që sonde të kanë thonë ty, unë dua të bindë ty. Bekoj gjitha ta që kanë thonë sonde, Halleluja, që ti ke qenë duke përnua dhe vazhdo të përnërë në jetën time. Dhe bekoj gjitha ta o Zot që kanë shkrua lutje, ti o Zot sjetë shërim, ti o Zot sjetë shërim, ti o Zot sjetë fitore, ti o Zot sjetë restaurim, ti o Zot sjetë gëzimin dhe paqen. Unë proklamoj o Zot që çdo mallkimi gjeneratave është i thyer në emër të Jezus Krishtit. Çdo mallkimi gjeneratave është i thyer në emër të Jezus Krishtit. Dhe se nuk ka emër tjetër që ne mund të mbështetem, dhe se nuk ka emër tjetër që është dhënë për shpëtimin e jetrat tona, unë proklamoj sonte, miq i dashur, mbi jetën tone, mbi familjen tone, mbi kishën ku ti shkon apo shërben, fuqinë e gjakut ton, fuqinë e gjakut Jezus, fuqinë e emrit Jezus, dhe autoritetin e fjalës Perëndis, mburoj prazmore dhe strej mbi ty, familjarët e tu dhe mbi kishën ku ti shkon. Miq i dashur, ki kujdes, hyrja për në tokën e premtuar. Dhe sot të bekoj shumë, dhe mirë të gjoshën, mirë të takoshim në takimet tjera, ku ne do të jemi bashkë me juve. Deri atëherë, Zoti bekoft shumë.